Edhe qaja tash më ka bo, bile një herë i kom po 78 vjet, 5 sofra në odë, minzi gjinazog, edhe në tavolina në para odës, atje kam edhe bibliotekë fetare dhe kombëtare aty. E 78 vjet, ma shumë që më ka bo bukë që e gru. Edhe rejën e madhe e kam këtu, edhe aja i një ba grus. E jemi 78 veta kanë hongër drekë ose darkë. Darkë, kemi hongër, po. A për dreka, darka kështu, dy sofra, tri, që tash të mërkuar një këbos, tri sofra. Për shembull. Do kanë hongër jashtë, i sun rrinë, a dy sofra mrena i kom pasën. Do më thonë, hala paska gra që ngojnë. Valla, mo jo nuk po shoh se kam jarona, kam miq e sen po mos ka. Rrallë, a? Jo, valla, belim Petru një ditë, tu ktheja Prishtinë pi shoh një dy vetëm po ma hitna. Tham një unë, ej, me këta hini mrena, mos rrini si gra se këqija. Ta e valla, ma lesh, as gruja, as reja, s'po do mos ta fek. Ti ti, thash, merre ti shka, tha, edhe të me s'po dujnë. Thash, hajde hini në kerr, se ishte auti ka 10 ditës. Hajde, thash, hini në kerr, ju çojmë në tem, ju a buk, edhe çaj, edhe kafe, edhe që kini hup këto tradita, mas mrami ka një drum kam ja dhonë. Ata tha një alla të ti puthi, të na mo, heci. Edhe kjo traditë u Kush i ka fajet tash që s'po kthejnë bukë mo nëpër oda, nëpër shpia? E kanë fajet burrat, a grata, kush kanë me fajsu? Odat? Kush i ka fajet që s'po kthejnë bukë? Se u të ka plot, odat pimlëm. I ka fajet, se i thash një Shqipënisë, unë me Shqipënisë jam shumë më dakord, se me shqiptarët Kosovës, Maqedonisë, Po thua, edhe të Preshevës, me ta pilqej. Tash dikush thot, ka drogirasha, ka shka s'ka, po njeri qyshish, zënajm, Zoti pja sjellke. Po qashtu dihet, po. Unë jam në rrugë drejt, harit, me dje me këtë familjen, edhe më sjell Zoti të Shqipënisë, vallahi që tash me thirr dhinë. E pi tha, Allah ile unë njoftëm. Bile numër i mi njoftën, shkurt, thash Allah ile me të vetë diçka bre. Tha i haxhi shkon. Fol, tha Maliq. Thash aty në Shqipëni. A jeni krejt marshi, a qysh? Tha mirë e ki Maliq, burra, tha kanë dhe krejt marshi jem. Ja e thash ka dhe burra te. E na tash kanë hup odat se burra s'ka veç marshi jem.